Këto pami i përkasin rrugës nacionale Reps Fusharës. Rikonstruktuar 4 vite më parë, ky segment me gjatësi 27 km ka nisur të dëmtohet. Asfalti ka pësuar qarje në disa vënda dhe janë krijuar gropa në disa pjesë të rrugës. Kjo situatë e krijuar është kthyer në shqetësim për banorët e këtyre zonave dhe drejtuesit e automjeteve. Ata thanë se cilësia e dobët e punimeve ka sjell dëmtimin e rrugës brenda një kohe të shkurtër, ndërsa problem mbetet edhe rrëshitja e dherave dhe gurve nga shpatët e malit. Po rruga problem sa dush, rruga 2-3 vjet ka që bon, 4 vjet. Ka fillu mu hap, mu prish, mu shkatru. Atë një 2-3 vjet tjera do dhe kjo thuj që... Sa e ka dëmtu ju? Po që s'na dëmëtën e rrugë, sa të dush dëmëtën? Me amortizim mjeti të lëshonë në zero kjo. Cilësia dobë të punimeve, këto nuk kontrolohet gjan. Përsej përket kontrolit, këto s'ka rrugë. Ma pasen e shemje nga mali. Rrezik vdekje këtë njeli e këna përdit, nëse aty kalojmë dhe më thënë e këna rrezik vdekje. Se kur do në kapi lapsi, nuk e di. Ka fillu, prifja, si rëstat, e... marrës e nërteve në lumë, i nërteve kanë qënë të dobëta, cilësia dobë të punime dhe i nërteve të dobëta. Po borim aksidente, do tjetë kujdesia e shoferit, se borim aksidente shafë, dëmëtim e automjeteve pa diskutim. Rruga Reps Fusharës u rikonstruktua në vitin 2017 me financim të fondit shqiptar të zhvillimit dhe investimi ka pi vlerën e 9 miliard lekve. Ky segment ju shërben mira banorve të bashkive Mirdit, Fusharës dhe Pukë.